Përshëndetje nxënës të dashur. Po takohemi përsëri në lëndën e matematikës. Sot së bashku ushtrojmë për pjestimin e shumës dhe ndryshimit. Me ju edhe sot mësuesja Merita Dervishaj. Fillimisht të kujtojmë. 240 pjestu me 4 e barabart me 60. Numri 240 është i pjestueshmi. Numri 4 është pjestuesi dhe numri 60 është herësi. Në këtë rast, kemi kryer veprimin e pjestimit. Kalojmë tani të pjestimi i shumës. 240 pjestu me 4. Pra, numrin 240 fillimisht e zbërthejmë si shumë të dy numrave. Pra, e shënojmë si shumë të dy numrave. Në vend të numrit 240 shënojmë 200 plus 40. Numrin 200 e pjestojmë me 4 plus numrin 40 e pjestojmë me 4. 200 pjestu me 4 bëjnë 50, ndërsa 40 pjestu me 4 bëjnë 10. 50 plus 10 e barabart me 60. Nga çka rrjedh se 240 pjestu me 4 e barabart me 60. Për pjestimin e shumës, me një numër vlen vetia e shpërndarjes. Pra, A plus B pjestu me C është e barabart me A pjestu me C plus B pjestu me C. Pjestimi i ndryshimit. 240 pjestu me 4. Numrin 240 e shënojmë si ndryshim të dy numrave. Pra, në vend të numrit 240 shënojmë 300 minus 60. Numrin 300 dhe numrin 60 e pjestojmë me 4. 300 pjestu me 4, 75, dhe 60 pjestu me 4, 15, 75 minus 15, bëjnë 60. Pra, 240 pjestu me 4 e barabart me 60. Për pjestimin e ndryshimit me një numër, vlen vetia e shpërndarjes. Pra, A minus B pjestu me C është e barabart me A pjestu me C minus B pjestu me C. Vazhdoj me ushtrimet e radhës, pjestimi i shumës dhe i ndryshimit, 138 pjestu me 6. Numri 138 është i pjestueshmi, ndërsa numri 6 është pjestuesi. Të pjestueshmin e shënojmë si shumë të dy numrave, 120 plus 18, dhe i pjestojmë me 6. Shënojmë 120 pjestu me 6 plus 18 pjestu me 6. 120 pjestu me 6 e barabart me 20 plus 18 pjestu me 6, 3. 20 plus 3, 23. Në rastin e dytë, numrin 138 e shënojmë si ndryshim të dy numrave, pra e shënojmë 150 minus 12 pjestu me 6, shënojmë 150 pjestu me 6 minus 12 pjestu me 6, 150 pjestu me 6, 25, minus 12 pjestu me 6, 2, dhe 25 minus 2 e barabart 23. Pra, herësi në të dy rastet është i njëjtë, 23. Kalojmë të ushtrimi i dytë, 246 pjestu me 6.
Fillimisht, numrin 246 e shënojmë si shumë të dy numrave, pra 240 plus 6 dhe e pjestojmë me 6. Shkruajmë 240 pjestu me 6 plus 6 pjestu me 6. 240 pjestu me 6, 40, plus 6 pjestu me 6, 1. 40 plus 1 e barabart me 41. Dhe në rastin e dytë, numrin 246 e shënojmë si ndryshim të dy numrave, pra e shënojmë 300 minus 54 pjestu me 6. Shënojmë 300 pjestu me 6 minus 54 pjestu me 6. 300 pjestu me 6 e barabart me 50 minus 54 pjestu me 6, 9. 50 minus 9 e barabart me 41. Herësi, në të dy rastet, i barabart. Dhe ushtrimi i tretë, 315 pjestu me 5, të pjestueshmin e shënojmë si shumë të dy numrave, pra në vend të numrit 315 shënojmë 300 plus 15 pjestu me 5, 300 pjestu me 5 plus 15 pjestu me 5. 300 pjestu me 5 është barabart me 60, plus 15 pjestu me 5, 3, 60 plus 3, 63. Numrin 315 tani e shënojmë si ndryshim të dy numrave, pra në vend të numrit 315 shënojmë 350 minus 35, pjestu me 5. Shënojmë 350 pjestu me 5 minus 35 pjestu me 5, 350 pjestu me 5 është barabart me 70, minus 35 pjestu me 5, 7, dhe 70 minus 7 e barabart me 63. Pra, edhe në këtë rast, herësi del i njëjtë 63. Nxënës të dashur, kaq për njësinë e sotme mësimore. Shihemi herave të tjera. Deri atëherë, mirëmbetshi.